përbëjnë komunitetin e parë të tuajve në Greqi, por ata ende janë të padukshëm nga pikpamja organizative, qoftë pra institucioneve të shtetit grek, qoftë edhe me mënyrën se si ne zhvillojmë aktivitet. Nuk është problem se kjo ndodh vetëm në Greqi, po ka dhe shtetet ndodh edhe në Itali, diku më pak se në Britani, kurse në Kanada, për shembull, influenca dhe mirë organizimi i shqiptarëve atje është një shembull për të ndjekur për mënyrën se si po lobojnë pranë parlamentit, si i kanë lidhjet me deputetët, me politikanët e kështu me radhë. Dhe fal diasporës vjetër dhe në Shtetet e Bashkuara ka një perspektivë të natyrë të ndryshme. Por sigurisht unë e nënkuptoj edhe faktin që për shembull Greqia nuk është një shtet që është mësuar si në rastin e Kanadas apo të Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo të Britanisë së Madhe, është që të jetë mësuar me një prezencë të madhe të migracionit. Kjo është një eksperiencë e re për Greqinë, edhe për Italinë, sepse janë shtete që kanë prodhuar migracion më shumë se sa kanë pritur të tillë. Kështu që mendoj se na duhet një punë e veçantë, qoftë për të bindur në marrëdhënie me institucionet e shtetit grek dhe italiane kështu me radhë në vende të ndryshme të Evropës, por edhe tek vetë organizimi i shqiptarëve. Vetë organizimi ka të bëjë dhe me identifikimin e njerëzve të suksesshëm, sepse ne kemi në Greqi njerëz suksesshëm pa fund, në art, në kultur, në biznes, por nga ndonjëherë njeriu suksesshëm ka një problem. Problemi në ka të egocentrizmi, tek pyllja në guaskën e vetë, dhe nga ndonjëherë nuk është interesuar të meret me problemet të organizimit, ku nga ndonjëherë kur ne ulemi dhe duam të organizojmë një grup njerëzish, dikujt i është krijuar bindja se ai që ulëret më shumë, ai që bërtet më shumë, ai ka drejt. Dhe shpesh organizimet e shqiptarëve në migracion, nuk po më them për rastin e Greqisë, i respektoj të gjithë drejtuesit e organizatave, shpesh ne i kemi lënë organizatat në duart e njerëzve të cilët nuk mund të thuhet që janë më përfaqësuesit apo më cilësorët. Po kjo jo për fajt të tyre. Kjo është edhe për fajt atyre të cilët mendojnë se duhet dikush të trokas në derë dhe t'i thotë hajde tani angazhohu për komunitetin tënd këtu në Greqi apo në Itali. Askush mos pres që dikush nga Tirana të vijë t'i thotë komunitetit shqiptar, ky duhet kryetari, ky duhet sekretari, ky do drejtoj këtu, ky do drejtoj atje. Kjo do të ishte një arsye më shumë që njerëzit mërziteshin dhe të krijoheshin sherrat të natyrave të kota. Edhe që u thash unë ndje përfaqësuesve të komunitetit shqiptar në Greqi, këtu në Athinë, ishte paka shumë bazuar në këto fjali. Si ka mundësi që një komunitet, i cili kur vjen momenti i zgjedhjeve në Shqipëri, prodhon mbi 100 autobuza në një mënyrë të jashtëzakonshme të organizimit, me telefona, do vish tu, takojmë atje, do marrësh ushqimin këtu, do marrësh këtë atje, do vesh te filan ku ti votimin në rrethin tënd, do votosh kështu, do të pres filani këtu, do të pres filani atje, dhe nuk ka një mundësi që ky komunitet të vetë organizohet dhe të lihet pas nga komunitetet e tjera, të cilat janë shumë herë më pak të vegjël në numër, po që janë të mirë organizuar, duke i dhënë përfaqësuesve të tyre deri dhe informacione, detaje të cilat janë nevojshme për marrjen e shtetësisë apo marrjen e dokumentave të tjera. Në këtë pikë ne jemi një çorganizim i organizuar. Dhe mua më vjen keq që komuniteti shqiptar në Greqi, po jo vetëm këtu, i funksionon ora kaq mirë me orën politike në Shqipëri, në Tiranë, dhe kaq keq për veten e vet këtu në Greqi. Unë besoj që jam duke folur shumë sinqerisht. Kur flas në këtë mënyrë, si ka mundësi që ky komunitet, që është komuniteti më i madh dhe që prodhon mbi 100 autobuza për të ardhur për të votuar në Shqipëri, sot ka një përfaqësues që është i një shteti tjetër që përfaqëson migrantët në Greqi. Nuk jam xhelos për atë që përfaqëson
në migrantët e huaj në parlamentin, që komunikon e parlamentin grek apo me qeverin, por mendoj se matematika në një mënyrë apo tjetër duhet të prodhoj disa rezultate. Pse komuniteti shqiptar i Greqisë është kaq i aftë për të prodhuar matematik për Shqiprin dhe nuk është i aftë prodhoj matematik dhe cilësi për veten e vetë. Këto janë ca pytje cilat unë ja bëra shumë sinqerisht. Unë kam njerëz dhe mi migrant në Greqi dhe besoj që kur i them këto, i them si që a them diskutimit në një familje të përbashkët. Janë gjërat cilat ne duhet në nëzisin të reflektojmë. Dikush këtu që ka sukses, që është intelektual, që ka lidhje me botën e politikës dhe të biznesit në Greqi, duhet të kaloj veten dhe të filloj të mendoj për të marrë disa përgjësi. Sepse kemi kryuar një histori rreth vetes, edhe kjo nuk besoj se vlen vetëm për shqiptarët e Greqisë, po dhe në Shqipëri që ne jemi perfekt për të thënë çfarë nuk në pëlqen. Po nuk jemi qartë se çfarë duam. Dhe pastaj vim të cilësia kombëtare, që kemi shumë problematike, dhe se kemi vetëm sot, pe kemi pasur dhe në të kaluarën, që ne jemi të shkëlqyer si kom për të reaguar, po për të krijuar aksion, jemi shumë dobët. Për të mështën jemi atje ku tretë qameti. Dhe në këtë pik, duke qenë vetë kritik, duke më zbërë rolin e ati që ditë gjitha, më ndojë që dje biseda ka qenë shumë veçantë dhe reflektusa. Një bashkëbisedim i hapur me të gjithë profesorësit e komunitetit, dhe unë shpresoj që kjo nuk do t'jetë vizita e fundit, po do t'jetë një nxitje e dyanshme për të pasur rezultate në të ardhmen e afërt.